Instituti Studimeve Historike Lumos Këndo përuroi sot vëllimin e ri të shkrimeve të gjuhëtarit dhe diplomatit të njohur shqiptar Mitat Frashëri. Vëllimi i tretë me shkrimet e tij doli në prag të festimeve të Kongresit të Manastirit që ai kryesoi, ku u vendosi dhe alfabeti i gjuhës shqipe. Shqiptarve të tillë kombyn do të jetë mirënjohës në përjetësi. Por Mitat Frashërit, brezat e sotëm i detyrojnë dyfish. I detyrojnë mirënjohjen për jetën dhe veprën në shërbim të Shqipërisë perëndimore, por edhe pendimin për përpjekjen për ta dënuar dhe haruar këtë jetë edhe vepër. Në tubin foli edhe përfaqësuesi diplomatik i Kosovës në Tiranë, Syl Lukshini, i cili vlerësoi ndihmën e rrallë të Mitat Frashërit si gjuhëtar, botues, diplomat dhe politikan për çështjen kombëtare të shqiptarëve. Stacioni i parë është Kongresi i manastirit, ku vendoset për gjuhën dhe Mitat Frashëri ka qenë një nga protagonistët kryesorë. Këtu jepet rrugtimi ose kahja e udhëtimit të kombit ton drejt perëndimit. Është preludi i pavarësisë Kosovës, sepse Kongresi i manastirit tregon se ka dojnë të shkojnë shqiptarët. Studiuës të tjerë vlerësuan vëllimin e ri për botimin e prozave të Mitat Frashërit nga mosha 18 vjeçare deri në pjekurinë e një autori 40 vjeçar. Në këtë vëllim botohen për herë të parë në vijim të prozave Hi dhe Shpuz, edhe rreth 55 proza të tjera poetike, skica dhe shënime, duke e shumë fishuar vëllimin e parë me rreth nga 15 në rreth 70 të tilla. Ato janë shkruar nga viti 1898 deri më 1923, nga pena e një autori shqimtar e letrarisht të vetëdijshëm. Studiuesi Agron Tufa vlerësoi stilin e veçantë të Mitat Frashërit në shkrimin e kujtimeve, duke e krahasuar atë me autorë të tjerë të shquar shqiptar si Fai Konica. Lloji i shkrimit memuaristik të Mitat Frashërit rivalizon dor për dor me letërsinë artistike, pa ia zbehur as pak forcën dhe rëndësinë dëshmisë autentike. Është qartësia, thjeshtësia, stili gjallë e dinamik, toskërishtja letrare e kulluar që e shquan prozën e tij në atë nivel të ngjashëm subtil të Konicës. Një kapitull me rëndësi të madhe në punën e Mitat Frashërit është edhe përkthimi i librave nga autorë të huaj që flitnin për Shqipërinë, sepse ai kushtoi mjaft rëndësi informimit qytetarëve shqiptar mbi vlerësimet pozitive a negative që i jepnin për ta udhëtarë dhe studiuës të huaj. Shkrimet e tij të ciklit duke kënduar një libër i karakterizon një originalitet i pa imitushëm, më sakt, i pa mundshëm për të imituar, sepse duke e shkapërcyer formatin recensional, autori tyre ja ka dal pothuaj në çdo rast të ngrihet mbi temën që trajton, me një njohje sipërore të historisë politike. Mitat Frashëri është një prej figurave më të njohura të kulturës dhe historisë shqiptare të shekullit të kaluar. Instituti i Studimeve Historike, që tani mban emrin e tij, po përgatit 12 vëllime të krijimtarisë së tij letrare, historike, epistolare dhe diplomatike. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.